Për përmbytjet e javës së kaluar në qytetin e Vlorës dhe dëmet e shkaktuara në biznese dhe banesa, dikush duhet të mbajë përgjegjësi. Për këtë arsye, Kontrolli i Lartë i Shtetit ka nisur një auditim në disa institucione për të zbuluar shkaqet që çuan në këtë situatë problematike, por edhe për menaxhimin e situatës nga institucionet përkatëse. Në një mbledhje me struktura dhe specialistë ndërtimit në Vlorë, prefekti Kristaj Shkiqo kërkoi të verifikohen të gjitha ndërtimet mbi kanale dhe kolektor në këto vite. Dhe përgjegjësit, tha ai, duhet të mbajnë përgjegjësi. Nga informacionet që unë kam, çdo ditë mësoj që janë bërë ndërtime mbi kanale të cilat pengojnë edhe pastrimin e kanaleve, por edhe rrjedhjen e ujrave normale në drejtimin e caktuar nga natyra dhe nga tora njëri. Kështu që unë besoj që për te i kësaj, ne duhet të bëjmë edhe një riorganizim, një rikonceptim të emergjencave civile. Kryebashkiaku Ermal Dredha tha se ka ardhur koha për ndërhyrje në infrastrukturën e qytetit me qëllim dreqjen e gabimeve të bëra në 30 vite, ndërsa grupi i punës së Kontrollit të Lartë të Shtetit, që po kryen auditimin, pritet të dalë me një raport final, në Prokurorinë e Vlorës kanë përritur edhe një padi për situatën e përmbytjeve. Kallëzimi ngritur kryesisht për shpërdorim detyre është dorëzuar nga kryetari i Partisë Demokratike të Degës së Vlorës, Ardit Hoxha.